Një operacion policor u zhvillua këtë të martë në Durrës. Aksioni u ndërmor me urdhër të Prokurorisë e Posaçme për falsifikimet e pronave në zonat bregdetare, ndërsa u ushtruan kontrole të shumta në banesat e ish-punonjësve të kadastrës së këtij qyteti. Mes tyre ishte edhe ish-kreu i zyrës së hipotekës, Bedri Luku, i cili u shoqërua në komisariatin e Durrësit. Aksioni erdhi si rjedhoje një procedimi të nisur lidhur me falsifikimet e bëra me pronat në Gjirin e Lalëzit. Në kuadër të këtij hetimi janë sekuestruar rreth 190.000 metra katror tokë në këtë zonë. Ndërkohë, gjatë kontrolleve në banesat e 7 nëpunësve të akuzuar si të përfshirë në këtë mashtrim, agjentët mblodhën prova të ndryshme. 7 ish nëpunësit e kadastrës akuzohen për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Ata po ndiqen në gjendje të lirë, ndërsa hetimi ndaj tyre sapo ka filluar.